kore kom kur e kam filluar ekspeditën, më ka do ka ashtu si në film, edhe nuk e desha që po bëj diçka të madhe, që wow, diçka shumë e madhe për me bëm, dhe shka përshka se pasioni i madhe dhe dëshira e madhe më kam bo me i haru ato që jom të bo diçka të madhe. Edhe tash, të fillu prej që ti më prej kohëve të fundit, jom të e mendu, ma shumë për kom kohë me e pa që për një me pas në bo diçka. Përbish kur kom kuptohen, po më kthehen krejt ato si lojnë, si në film. Krejt ato që akum përjetu së bashku me babin edhe po thonë që në për një men nuk është diçka e letë për me u kryjnë.